Sot kam e kallëzu se qysh me bo prej qësoj në qëta. Mirë se vini në tutorialin e ri, ka plot njerëz që e kanë lëkurën e ndjeshme, edhe shumë shpesh ndodh që ju bëhet fytyra me puçra ose me akne, e sidomos në adoleshencë, edhe ka ndodhur që jem kon dikon e kemi bënë një foto shumë të mirë ose një portret shumë të mirë, po kemi pas akne ose kemi pas puçra që janë të përkashme, edhe ky shumë dashur me i hek. E këtë mundësi e kena për me i hek është në Photoshop. Ka edhe mënyra për me i hek në telefon, po unë e di më shumë me kompjuter, domethënë me Photoshop. Kështu që nëse e ki Photoshopin, atëherë jemi në rregull. Ka lloj-lloj mënyre, s'do të thonë që vetë kjo mënyrë ka me funksionu, edhe është mënyra më e mirë, po është një ndër mënyrat që unë i përdori. Edhe nuk është që ka shumë punë, domethënë edhe nëse je tepër fillestar, mundesh me arrit me bo hapasopi se mundesh me përcjell videon deri në fund. Edhe unë do të mundona me kallëzu çdo sen në vi. Për dallim aknet pej pikave në fytyrë është që aknet ban me i hek, se ashtu këto kanë mu hek vetë ma vën, a mu pikat si kisha prek asnjëherë nëse i ki disa pika në fytyrë, se që ata edhe të bojnë ty me u dallu prej tjerëve. Mos të zgoti ma shumë, hyna në Photoshop edhe e ku morë një foton e prej Googles, anash i kena këtë toolsat me punu me të, në ndjath i kena pjesën e fotos, ku i kena këtu poshtë, edhe këtu i kena the adjustments, the sene, the libraries që nuk është që kena me përdor, po kena me përdor veç 2-3 sene të vogla. Tash e kemi foton këtu, po neve është mirë me bo bardheze që me i posa ma shumë aknet. Për me bo bardheze është shumë letë, shkoni të kjo sheja këtu poshtë, e klikonin ta edhe shkoni të black and white. Edhe për vreni që u bo bardheze. Po pse jem të bo bardheze është që të këto ngjyrat e kuqe tash, që është reds, yellow, green, cyan, blues e krejt, na kena me ult kuqet, që me u theksu sa ma shumë puçrat ose aknet. E pse morë me ngjyrën e kuqe edhe ngrejmë të poshtë është që aknet e kanë ngjyrën e kuqe, edhe dhe me thonë kjo e thekson qatë ngjyrë që na pëdojna. Edhe tash sa ma shumë që ta ulim, ma shumë kena me i vrejt këta. Po nuk do me thonë që kena me leon qështo, kjo është vetë sa për me po na ma le. Edhe për shembull në këtë rast -67, po mdo këtë taman, edhe unë e pe isha këtë sakë se ku janë aknet që ka me i hek. Në rast që nuk e dini cilën me përdor, a spot healing brush tool, a healing brush tool ose nuk ja dini dallimin, puna është që spot healing brush tool sa herë që te klikojsh dikon e ban sikur blur. Edhe në fytyrë nuk është mirë, sidomos në fytyrë, se na kena vija ose wrinkles, rrudha ose porët, edhe nuk ban këto me i mlu. Se domethënë si të bëhet këti blur, atëherë duket fytyra shumë plastik. Edhe na nuk duhet me bëj ashtu. Duhet me majt sa më shumë originalitetin e lëkurës, po njëkohësisht edhe me përmirësu lëkurën. Kështu që healing brush tool e merr prej dikujt, na e caktojna ku me marr. Për shembull, nëse kena me fshini aknet çto, atëherë marrum atë shembullin ose sample anglisht, e marrum çto edhe e qesim çto. Që do të thonë i përmban edhe krejt porët ose vijat, rrudhat krejt që i ka në fytyrë. Kështu që edhe juve ju kisha propozu healing brush tool edhe patch tool. Po tash të shkojna mas pore te healing brush tool. Tash do të me shtu një layer që me punu në qatë layer. Për me shtu një layer, e selektoni këta poshtë background ku po shkruan, edhe që kjo plusi qëto është si layer. Create a new layer, ok. Shkojmë të kjo në të majtë këto, edhe e zgjidhëm healing brush tool. Edhe tash, qëto nalt ju do një me pos current and below. Qka janë qëto trija? Current layer i bjen me marrë shembull veç prej layerit që i ki për momentin, po në këtë rast nuk na kish funksionu kur gjo, se nuk ka. Do me thonë, prej qëti layeri kjo është i zbrast, nuk ka kur gjon ta, edhe nuk mundet me bo kur gjon. Nëse e bojna all layers, i bjen që merre për shembull edhe layerin bardheze, edhe në këtë rast nuk na kish bo mirë se që për shembull e kishëm përmisu na këta. Këtë në rregull jem, po kur të nalim këtë layerin bardheze që s'na vyn, në fond kena me hek, e sheni që u mundu me bo këta bardheze edhe na e ka prish foton. Kështu që çka duhet me boju është me bo current and below. Që do me thonë, qëtë layer, merë shembull prej këti ma poshtë e qëtin layer për mi. Qështu i bjen. Qysh kishim e ditë që jeni në rregull, pe vreni që unë shembullin e kam me ngjyrë. Do me thonë, këtë fotoja është pa ngjyrë, po unë shembullin e kam me ngjyrë se është e morë prej poshtit edhe të qitë në layer për mi. Mas pari mu afru në foto, do me thonë e mani aletën trust edhe rrotën e mausit e selni. Edhe tash mas qëtu e kena një akne, shkojmë qëtu onash, e mojmë aletën trust për me marë si shembull, edhe klikojna, edhe tash veç e mlojmë për mi këta. Do me thonë që ajo u mlu. Tash mujna me shku këtu poshtë prap, edhe me mlu këtë tjetrën, shkojmë këtu, e mlojmë këta, qështo, edhe këtu për shembull, e mlojmë këta komplet. Do me thonë nëse pika ke qëtu, ti e ban sa ma ofër, ju me shku krejt këtu se mënët me ndryshu edhe drita. Mënësh me rrit pak brushën, do me thonë me klapat mdoja,
E morëm një shembull qëto edhe e mlojmë komplet qëta. Qështo. Tash mujna prap me shku të qëto ku pak ma e bardh edhe me mlu qështo. Okej, po më pëlqen. Edhe tash mujna me zvoglu prap. Alëtën e manit rost edhe e mlani qështo. Tani më nësht në ndërku me nol këta bardhëzi edhe me këqyrë se qka ke bo deri tash. Edhe këta për shembull këto unash e klikon, e shet që kena përmisu, që bjen me 2-3 klika po përmisohet fotoja. Edhe më nësht me lëshu prap edhe me vazhdu punën. Alëtën të rost edhe e fshin qështo. Tani ka me bodhë një tutorial se qysh me bo ftyrën pak ma smooth ose pak ma të but, ama ju me bo plastik krejt. Po ajo vjen tutorial tjetër. Për logaritëm që kena kry komplet foton, edhe në fond për shembull e fshin e ket layerin për mi. Për me po se qka kem përmisu, më nësh me nol këta nërfuni komplet edhe me i po këtë pjesë ku i kena mlu për mi. E shenë sakt se qka kem mlu ose qka s'kem mlu. Për pak me harru me fol edhe për patch tool, që jam koncentru ma shumë të healing brush tool edhe kish pas dojtë për e menve. Po nëse doni me përdor këtë metodë, është e mirë edhe me njëon është edhe pak ma e shpejt. Qka duni me bëju së kur ma herët, me bo një layer 3 edhe këtu me selektu qëta që më konë source si kjo, edhe e zgjedh një patch tool. Do me thonë tash për shembull mundi me kop plot okne për një herë, e man shiftin të rost edhe i selekton qështo, sa dushti, varet sa okne ki në ftyrë, qështo, edhe për logaritëm që të kena me i bo shumë shpejt, qështo. Edhe qëta përdojnë ana veç me i përmisu. Qka ban tash e ban drag ose e ngren onën e djatë, ose onën e majt, ose përpjet, varet ku dikon ku nuk ka okne tjera, që pëzojna për krejt pika që të dikon për vjen mirë. Edhe veç e lëshën, që të rëllet dë për me hek selektimin, edhe e shenë që e ke përmisu me një selektim të shpejt. Tani për shembull mund është mi përmisu dë pjesë ku të ka ik selektimi, edhe këto për shembull që shto një ka një, ose shumë për një herë. Po, gjithmonë mos harroni që selektimi më konë te fotoja ma poshtë, se nëse i shkon selektimi qëto, edhe source i shkon këto, atëherë thot që nuk ka ku me marr shembull. Could not use the patch tool because the selected area is empty. Që për bjen që kjo layer është thot edhe nuk po mundet me kop kërkon shembullin prej ku me marr me përmisu foton. Që do me thonë nëse selekton këta poshtë, atëherë source është që kjo, ose burimi është që kjo, edhe ti do me thonë mënesh me e përmisu foton. Që ka saj përket patch tool, mëni me përdor cilën doni jo. Back to the video. Edhe në fund të bani save, shkoni te file, save as a copy, në desktop për shembull, edhe shkruani foto ose e edituar, edhe shkoni këtu JPEG, save, maximum quality, ok, edhe kryet. Dikush mundot nashta me ujë, me sene 3 muj, 4 muj nuk i shkon, neve veç për 5 minuta e përmisojna. Pak ajgore se normal që lëkurën sa ma shumë me mirë mbajt është ma mirë. Nëse ke kuptu qëtë video, bani like, edhe që spritën, edhe është fal, veç e ban subscribe channelin tak, edhe one kam e qitë tutoriale halo tjerë, për video, për foto, për Photoshop, për Premiere, për After Effects e krejt. Edhe na shimi në video në arshme. Peace out!